إن الحمد لله نحمده ونشكره ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وتركهم على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. فصلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحبه أجمعين ومن سلك طريقهم واقتدى بهديهم إلى يوم الدين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا، إنك على كل شيء قدير وبالإجابة جدير. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، فلندريم الله نمضرور تبارك وتعالى ati i bojmë tasbih, e lavdrojmë, e madhrojmë, e përkujtojmë, e falenderojmë, ati i nënshtrohemi, i përulemi, fjalën e ti e ngrisim mbi çdo fjalë tjetër, librin e ti mbi çdo libër tjetër, vullnetin e ti, dëshirën e ti mbi çdo vullnet dhe çdo dëshirë tjetër. Mundohemi, përpiqemi në maksimum që të jetojmë ashtu siç kërkohet prej nesh nga i madhi Allah te bareke ve teala, me gjithë mangësit prezente, lëshimet e që ato edhe i quajmë gjunahe. Bim salavat dhe qëjmë shumë selam ati që nuk ka bërë gjënahe, që ka qeni mbrojtur nga gjënahet. Sallallahu aleyhi wa sallam, bi shok të ti, bi të gjitha ta mësliman, bura dhe gra, të cilët e kanë ndjekur dhe vazhdojnë të ndjekin rrugën e ti, derisat dhe ta qavin me pasë derin kiamet. Pasaj të ndëruar vëllezër dhe motra, jemi edhe me tej në surët Nur. E këtë Korani është nur, dritë. Më konkretisht jemi në ajetin 21 apo 41 dhe 42 të kësaj sure jetë të bekuar. Tha ndryshe pasi madhi Allah te bareke ve teala na tregoj më lart se Kurani, nuri, drita qëllore, u a ka ndriçuar muslimënve zemrën, shpirtin, jetën e tyre, dhe ata jetojnë në nur dhe në drit. E më pas ceku rësiren, dalaletin, në fakt rësirat shumës, dalaletin, lajfitjen, mjegulliren, në të cilën jetojnë pa besimtarët. Zamrat e kanë të ërta, rrugën e kanë të ërësuar, edhe varrën të takin të ërësuar, edhe vendqëndrimin të rësuar në ditën e kiametit, si që kanë thanë shumë selef ulema të vjetër. Pas kësa i madhe, Zotë në i cek 4 argumente shkencore, logike, për një shmerinët madhët Zotë të bareke o të ala. Faktët gjalla, se Allahu ekziston dhe atë e madhron dhe ati i bën të sbih dhe vetëm ai meriton
të njësohet, të madhrohet, të adhrohet për Zot dhe as kush tjetër. E këtu katër argumente janë e para, se çdo gjë i bën tasbih të madhit Allah, të baraka wa ta'ala. Pastaj mrekullia, fakti, dëshmia se se Allahu el shanshiun që është mrekullin vete, për ekzistimin e Zotit, furnizusit Razak, pastaj për ndryshimin e natës dhe të ditës, kohës, dhe argumentin e katërt për lloj-lloj shmërinë e shtazve. Por ne shkojmë tek argumenti i parë, të cilën na sjell i madhi Allah, të bareke wa ta'ala, e që këte përmledhe dy ajete, ajete 41 dhe ajete 42, i kësa i sureje të bekuar. Ndaj mas audhu billahi min e shëjtanur rajim, themi se shka thani madhi Allah azze wa gjel, alem tëra, enë Allah ju sebbihu lehu men fis semawati wal ardë. A nuk e shëfti, o Muhammed, a jetët për izbresin Muhammedit sallallahu aleyhi wa sallam. Allahu ati për i drejtohet për të njëjtën ku shukve ti e gjeneratës tjetër e tjetër deri tek unë dhe ti dhe gjdo musliman, madje gjdo njeri cili dënë ta kuptoj. A nuk e shëfti, o Muhammed, se si Allahut i bën të sbih. Çdo gjë që ka ka në qij dhe në tok, a nuk e shef? A nuk e shef në aspektin bukfal, tekstual, do t'i binte, a nuk e shef me sy? Por kjo është një prej kuptimeve të fjales a nuk e shef. Sepse a nuk e shef me sy, por përdoret edhe nuk e shef me men. A, nuk ki mena? Që shi themin e njani tjetërit, ku i ki men? Pra, shikaj me men, e syri mendjes është më i madhë, më i rëndësishëm, se sa syri balit. Syt balit kanë krej, i shumica krejesave dë Zotit. Thuaj, për kufizo, krejt njerëzimi. Po sytë mendjes, sytë zemrës nuk kam. E Allahu po i thotë, a nuk e din, pra, a nuk e kupton, a nuk jetu e dit, a nuk e din, po, Zot, a nuk e din ti, se Allahut i bën të sbi, i bjen të sbi, thuaj, i bi të sbi Allahut, ose i bëj të sbi Allahut, çdo gjë që ka është në shtatë palë qiell, po edhe në tokë, tasbih, tasbih bukfalisht është me thonë subhanallah, por në aspektin më të gjatë terminologjik, tasbih është me gjvesh Allahu prej çdo të mete që jam veshin krijesat të Zotit. Ata e mbesh njerëzit edhe gjendë. Se Zotit të meta nuk e mveshin hajvanati kur dhe në kiamet. Jo. E mveshin të meta. Kur themi ne subhanallah, në fakt, ne themi Allahu është i lartësuar mbi gjdo të metë që jam veshën, gjdo behane, gjdo e metë, gjdo likshti, që jam veshën, kush do qofë pej kresave të ti, pej njerëzve, pej feve, cilë do qofëshën ata, cëfar do qofëshën? Jo Zoti ka shoke, ka rivale, jo jënë shumë, jo jënë mapake, jo ka djale, jo ka grue, krejtë të meta. Ne thime, subhanallah, i lartësuar është Allahu te bareke ve teala, nga ajo qka jam veshën të tjiret. Pra Allahu t'i bojnë të sbih,
Mën fis samawati, ato që ka në qiej, janë me lachet, në shtatë palë qiej. Pejgamberi sallallahu aleyhi wa sallem, në ka të regu në hadith të vërtet, në hadithin e Isra's dhe Mirajit, se nuk ka sa një shuplak vend të zbraz dë në qiej, e që nuk është një melaqe, në kam, në ruku, në sejgjde, onë kam, onë ruku, onë sejgjde, të madhru Allahon dhe erin kiamet. Ato që janë qilë, për ato përkuptohet ma lehtë. Po edhe në tokë. Po edhe qka ka me styre. Çdo gjë i bën tesbih Allahut. Siç ka thënë Allahu në suratul Isra, kemi cik para disa viteve kur kemi folur për suratul Isra atje. Tusabbihu lahu as-samawati as-sab'u wal-ardu wa man fihin wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdi walakin la tafqahun tasbihahu. Qka ka në qiej, banor të qiejve në klapa me lachet, i bëjnë të spih Allahot. Për edhe qka ka në tokë, për edhe toka vëmën fihin edhe qka ka në tokë. Krej qka ka në tokë, pa asë një përjashtim. O imin shejin, dhe nuk ka asë gjë, ama asë gjë, e që nuk i bije Zotit të sbija. Illa ju sebihu bihamdihi, e që nuk i bën të sbih Allahot. Walakin la tefqahune të sbihahum, por ja që o ju njerëz, ju nuk mund t'i kuptoni, t'i perceptoni të sbihin e krijesave të ndryshme të Zotit. Të barake wa ta. Pra, edhe kodrat i bojnë të sbih Allahot, edhe drunjët i bojnë të sbih Allahot, edhe shtazit i bojnë të sbih Allahot, edhe shpazit i bojnë të sbih Allahot, edhe çdo gjë i bojnë të sbih Allahot, por ju e ju njerëz nuk i kuptani, nuk i kuptani. Pse t'ja i kuptove gjuht e pop e specjes tanë njërzore tënat që me i kuptu gjuht e hajvanatve të botës shtazore. Të folë ty dikush ndo një gjuha afrikanë atje, a i mund t'a falendere i zotin gjuhën e vetë dhe t'i sens mërvesh. E nëse je i mëngët në të kuptuarin e gjuhëve të specjes tanë dhe si njeri, e qysh deshte me kuptu e gjuhët e shoqrive, të mileteve, të krijesave, tjera, të cilat dalojnë sinata me ditë nga njeri ju, qysh deshte me kuptu ato. Së mundesh me kuptu. Për ata Allah pa thët, la të fqahun, nuk mundeni me kapë, me kuptu, nuk mundeni me kuptu, nuk mundeni perceptu, të sbihin e tyne. Po, atyne që dënë Allahu, të barëke o të ala, mi amundësu, me kuptu e kuptojnë, se kërse Davudit aleyhis salam, a ka thonë Allahu për të barëke o të ala, o sëkharna ma Davud e li gjibale, ju sëbihne o të tajrë, dhe neja kemi mundësu, ja kemi fut nën kompetenca, thuja kemi shoqëru Davudit kodrat, po edhe malet, po edhe shpazet në qiell, të cilat bojnë të sbih në të njëjtën kohë me Davudin. Wa elenna lehu l'hadid, dhe ja kemi zbutur hekurin, pa është meselë tjetër.
Me dorë, s'ka nevoj me park, me fut në zjarë, me nxehë, me shtinuja, ja, me dorë. Po për në interesën pjesë e parë. O se kërna ma Davud e Ljibale, ju se bihën edhe kodrat, bin të sbih me Davudin. La ilaha illallah, o tëjrë, edhe shpezet në qilë. Sa që shkanë thonë komentator të Kur'anit, kër e ka lezu Davud i Zeburin, lezimi i Zeburit është të sbih, është madhrim, është dhikër, është përkujtim, ndaj Allahot. Kodrat e kanë përsërit atë që apo e thëtë Davudi. Mëdje dhe shpez lartë në qilë, jenë nalë. Nuk kanë bo balë me vazhdu rrugën për ku jenë nisë, jenë nalë. Sepse madhrimi i Zotit më i madhë për to, se sa më shku me lypërësk. E po i bojnë të sibih Allahot bashkë me Davud. Mëdje kanë thonë komentatorët, kanë ndodhur që shpes pe i djelit lartë, temperaturës lartë, djelit fortë, i ka kap etja ma dhe kanë harru me shku me pi ujë, deri sa kanë ranë tokë të ngordhura. Se kurse muslimant, kur e ndjenë ambelisiren e madhërimit Zotit qoftë në namaz, qoftë në agjerim. Harën se trupi tina ka nevoj për një pik ujë, dhe ma ndjendoshtan nga një herë ka dhe të lejuar, por i bjet fekt, dhe kënë nuk e prish, dhe asë që ndjen lodhjen, trupin ndjen, por mendja ti nuk e perceptan atë lodhjet madhe, ose ftëftin e madhe, ose pa gjumësin, ose në qëndrimin e gatë në kam namaz e tjerë, sepse ajo me qka është të marrë me te, është shumë e madhe se sa ndjenja lodhjes e etjes e vapes e ftaftit e kështu me ra. La ilaha illallah. Kam frikë se largë, largë, jemi ne ndaj të shijuarit, të adhurimit, të madhët zëtë të barëke o të. Për ata shpesh du të përserisim, o Zot, jemi të mangët, mangët, mangët. Ne nuk mund të madhërojmë ty 5 minuta me në zotë namazin, në do këtë gatë. Edhe gjësore, ka nëherë më bo më shty i ftari, dërzohëm. Amen të billah, amen të billah, kem besu Zotin hak. Pra, ati që ja mundësën Allahu me një të sbihin e kryesa dhe tjera ndjen, se që është Davudi, për njënë shumë të edhe Sulejmani a.s. i biri tina, a nuk jam sej Allahu gjusht e krejt mahlukatve kryesave dhe Zotit, Sulejmanit, kur falnin me zvete, kur e madhronin Zotin, kur bënin të sbih, krejt të kuptan të Sulejmani. Atë që e në dëgjënde, natërës e se ka ditë atë, të më sheftat atje, në fundë dënjas, por atë që i ka atë. Për atë arsyë, Allahu në e cekë në surët të Neml, ndashtë Allahu, kur qëkojmë atje, flasë më në detaje, se si a i bekuar, se si Allahu në e përshkrun, një të regim të shkurt, dhe në mëndë kësa i nxarje, e dhe shquajtur surët të Neml, kaptina bubrecit, hatta idha atu ala wadin namli qalat namlatun ya ayuha namlu dukhulu masakinakum la yahtimannakum suleymanu wa junuduhu wa hum la yashurun fatabassama dhahikan min qawliha wa qala rabbi awzi'ni an ashkura
نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضى. برد الله بثت për deri sa Sulejmani ishte duke hecur me ushtrinë e vetë dhe kaluan pran një vend banimi, një fshati të bubrecave të milingonave, po njëhet zhurmë e madhe ushtrisë, rapekuajve ushtrisë, një bubrec. Për dënë pëmëshëran lojën e vetë, specjet e vetë, amiletën e vetë, la ilahe illallah. E për bërtet këptë kërës, o, ju bëbreca, gutë të shpejt, alarm. Shpejt futë në për birucat e juve, se pasha zote ardhë Sulejmani me ushtri në vetë, e cëpë, kom ju bon, asje merë vesh bile. Sepse, ku e mërvesh kali e njeri mi kali ku të shkelin bubrec. Por Sulejmani e njiti, la ilahe illallah, bubreci nuk përden që ka punë i pejgamber zotit. Fete besë me dhahikan busqeshi, min kauliha pe fjales bubrecit. Kjeshi Sulejmani. Dhe tha o zët, bënë mu të falenderoj ty për një metët që mi ke dhanë mu dhe prindve të mi, Maherë Davudit, edhe të veproj mirë o Zatë. Pra, Sulejmani i kuptoj gjuhë të krijesave tjera, pëse ja mundësej Zotit, po nuk ta mundësej ty dhe mu. Dhe jeve të mkaqë, të sbihin e krijesave të tjera, botës shtazore, botës në gurt, ne ka dëshmu, ne ka vërtetu dhe pejgamberi jonë sallallahu aleyhi wasallam në shumë hadithe dhe ngjarje. Ndërto, sa për ilustrim ka thana i bekuar aleyhi salatu wasallam, se ka qenë më herët në kohërat e lashtra një pejgamber, në bijun min el embia, o ula i bekuar me pushu dikon, edhe shka një bëbrese edhe thumbën, tak, edhe këti i djek. E qohet pejgamberi edhe i djek, i kall, i djek krejt, atë vend banen bëbrecave. A boni mirë? Po jo zboni mirë, sepse gjikoj pa drejt. E a pejgamberi për të hadith, e Allah i madhruar i tha, fa auha Allahu i lejhi, Allahu i shpalli ati pejgamberi. E fi an karasat ka në mletun ehlek të ummeten minel umemi të se biho. Për një bëbrec, i cilit të thëmbajt ka fshaj, i shkatrovi, i digje, një ummet, pi quan ummet, prej ummeteve, një grup, një shëqri, të se biho, të cilit i bëjnë të sbih Allahot, të barëka vë ta'ala, i bujnë të sbih, bubrecat. Po thot pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam, dhe ju e të mkaq. Por a i bekuar, njëher pejgamberi jun, sallallahu aleyhi wasallam, njëher duke hecur, i ka pa disa shok të vetë, hypu një deve, dhe po bujnë lahë me zveti, kjoreti, se si ma tuka, po në deve naltë. Këj bëkuar është rahmet li l'alemin, wa marselnake illa rahmetin li l'alemin, e vërtetë se në shumicën e komenteve koranore e gjenë, të tëfsirit e gjenë se për njerëzimin, bar njerëzimin, ama gjithsesin në të futet, krej globi, bre, krejt globi, bota shtazore, bota bimore, natyre, krejt, sepse ai ka orë me namësu qysh më sillën ndaj natyres, se qysh më sillën ndaj botës shtazore. Pra ta po thot këtu, nuk mund me kalu pa i dhënë këshilla ty në shokëve të vetë. Dhe po i thot aleyhi salatu wassalam,
irkëbuha salimeten, o dauha salimeten. Kur që hypni këtyne shtazve, deve, lëpe, kuaje, gomare, moshkët, jetë që ka tjetë, hypni që ka hije, që shua ka mundësu zotë me hypë me përdorë, ama dhe kur t'i leni, kur t'i zgjëni, leni qeta. Sa po të nevoj me hypë për mi, me përdore, përdore. Por kur s'ke nevoj për të, letë të qetë. Vala të të khidhuha kërasi, li ahadithikum, fituruki, vala s'fak. E mëse mërni hajvan të shtazët, cëla dhe qofshën? Mëse mërni karika, ulse, fituruki, vala s'fak, në për rrugë, më ullë në tokë, venë që më ullë në tokë e me bëllah me zveti ose në për tregje. Jo, pse? Sepse gjuna, sepse gjuna. E këpa të e bekuar në vazhdim alehi salatu e selam, fa rubbe mërku betin khairun min rakibiha o aktharu dhikren lillahi ta'ala minho. Dhe kje pjesë e fund për e interesan, fa rubbe mërku betin khairun min rakibiha wa aktharu dhikran lillahi ta'ala minhu. Sepse ndodh ka njëherë, ndodh kjo rubbe i bjen ka njëherë jo gjithherë ka njëherë ndodh që hajvani që i ke hy për mi është më i mirë se ti që i nalt mi ta, dhe më shumë për përkujtan Allahun se sa ti. Dhe kjo krejt e fundit për në interesën një. Dhe ekthë rudhikrën lillahi ta'ala min hu. Dhe më shumë e përkujtan Allahun se sa këtë që i ka hip. E përkujtan. Po, ja Resulullah, sa njeri që hip mi te, e ka venin pusht. Kjo ka venin nalt. Po, ligjet zotit jenë këto. A ti kofshin falë. Pra, hadith është i vërtetë. Këndo që ajo që i ke hypë mite, më arabisht i bje mirë, që i bje pak ma pështelt, fërubbe mërku betin khairun min rakibiha, o aktharu dhikrën lillahi ta'ala minhu. Dhe ndodhë, ka njëherë, që shtaza që i ke hypë për siper, është me mirë se sa kja, sepse aje nuk vjedhë, aje nuk vratë, nuk bënë krime. Qështë me se kanë me mirë? Pa dhe me thonë, insani me mirë, veç që është insana? Insani me mirë, kur është insan me kuptime në plotë fjales, është me mirë se është do krijes tjetër. Madje më ngritë në nivele me laqeve. Madje, mendim të disa ulemave, si Ibnu Hazm dhe të tjerë, mundet me qenë dhe me mirë se me laqeja. E që për pejgamber të zotit kanë thonë gjithë se sjenë më të mirë se me laqet, por kanë diskutu për njërës të tjirë. Por për thot që i mirë, ati i cili bënë fesadë në tokë, qoftë me gojë, qoftë me vepra, qoftë bënë fesadë mes njërzimit, për hapën të vlera, dhe i rëgjakë. Ndërsa hevani e kry funksionin e vetë. Dhe e përkujton Allahun, për thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, pra bojnë dhikër Allahut. Ati i kofshin falë. Shkojmë me tejtë se këmë një atë dushambu. Pra, ndërtu, pejgamberi Zotit, sallallahu ta'ala aleyhi wasallem, ka thonë, kërë kanë pyetur për bretkocen, a bënë me mytë bretkocen me përdojë për ilaqë? Ka thonë, jo, fe inë në qiaha të sbihon, sepse bretkosa kërë elë shëtë të zanëve të bramje, para se mu të rru, para se më të rru, thëtë subhanallah. Dhe nalu këqëre, shko dilën për këneta, në për arë, në për fushë, me që ati këneta, ku ka lakështi, këqëri kur, pasi që ndisë para këshamit, veç nalu dhe kujto, se si janë isim bretkocat krejt, dhe këteri të rruhet mirë, të lëshuat zanën e vetë, të bu të sbih Allahu. Subhanahu wa ta'ala. Jo, pa thët alehi salatu wa salam, në kikuha të sbihon, zëri saj që për të kocë ashtë të sbih, i bën të sbih Allah, të baraka wa ta'ala. E për kënës, ka thonë i bekuar, sallallahu ta'ala alehi wa salam,
لا تسبوا الديك فإنه يوقظ للصلاة مس شانی کنوسن سپس ناتن مس نام نکتا پری جومی لا اله الا الله سپس ای ثرت یو قضو لس صلا ثرت پر نمازوی زوت تشپیس چو مادرو الله انو کن زوه بلیت شتتان می چین دراویت پری چی کار که اسلام که دریت شلور که دوند مکنویسی پر سفر مکنویسی پر سبا ویدی پلیت Knuse hajvan, shtaz, ama detyre në vet e kryn. Pra ta në transmitim tjetër, thot, fe innehu ju edhinu lis sala, thret. Ju edhinu është me thira zonin, po në aspektin gjysor, thret. Quaj zotë të shpis, fale namazin, quaj zotë të shpis, madhru Allahun, quaj se koha me madhru Allah. Të bareke wa ta'ala. Dhe është me pas kohë, këshëm të cikë e ndëshambu i tjerë, për këthejhemi të ajeti Kur'anor. Pra, Allahu i madhruar, po thët, të bareke wa ta'ala, alam të rëën në Allahu ju sëbihu lehu men fis samawati wal ard. Anu ke shëfti, anu ke kuptan, se si Allahut i bjen të sbih, i bën të sbih, Qka kanë qej edhe në tukë? Gjdo kryes Allahu të madhruar. O tajru sa fat, madje edhe shpezet të ngritura lartë një qil. Amen të billah, kam besuar Allahu në zëvëqeli. Madje edhe shpezet, po mirë shpezet futën brana ajetet pjesës më hershme të ajetet, qka kanë qil dhe në tukë, pse i veqaj? Kanë thonë le maja, i veqaj i madhi Allah shpezet një prej komenteve, sa ato nuk jenë tokë, po ju nuk jenë asë në qilë nalë, jenë mes në qilë, nuk jenë nalë në qilë, jenë hava, nalë. Të tjertë kanë thonë, i ka cikur shpezet, sepse në tu ka i bretë, ka argumentëve qantë, për një shmërinë e Zotit. Shpeza është trup fizik. Duhet të nënshtrohet ligjeve të fizikës. Në këtë rast, duhet të nënshtrohet gravitacionit të tokës, të tërhjek poshtë. Sepse Zotit ka krijuar kështu këtë tokë, ka mveshur me këtë ligjë, që gjdo gjatë, gjdo objekt, që ka peshë, që është lartë, e ngrejë pusht. Apo? E ngrejë pusht. Gjdo objekt që është lartë e ngrejë pusht. Po mirë. E Allah po thëtë, veç këqërni, këqërni shpest e mija, kryesat e mija, këqërni shpest. Këqërni. Trupa fizik janë. A më veç i hapin kratë, dhe një majnë qilë lartë ato. Dhe ato në tojnë qilën e hapurt madhët Allah. Këqërni mirë. Pra ta thët në surët të lmulk atje, të bareke wa ta'ala, e volem jarov, e volem jarov ilë tajri, sa faukahëm sa fatin wa jakbid, ma jumsikuhun illa rrahman. A nuk e shofin njerëzi, mbi kokat të tyre lartë, shpezet se si hapin krahët, po dhe i mbyllin. A nuk e shofin ata? Ma jëmë si kohunë illa Rahman, kushin ban ato lartë, pas Rahmanit, Allahut, Rahmani është Allahu, i gjithë mëshirëshmi, me mëshirën e tina i man lartë në qila të shpes. La ilahe illallah, se si ka kryu Allahu, ato shpes, dhe ato madhrojnë të madhin Allah, të bareke o të ala, i bojnë të sbih Allahut, por ti nuk e kuptan. Ka thonë Allahu në vazhdim të bareke wa ta'ala, kullun kad alime salatehu wa të sbihahu, ti nuk e din, amë zote din. Se cilës krijes, ja kam suar Allahu salatehu, namazin,
O të sbihahu, edhe të sbih me përkujtu Allah. Se cilës krijes ja ka mësu Allah. Neve njerëzve ne ka mësu në përmjet pejgamberve. Se si të madhërojmë Allahun, të ndërtim gjamia, të bin falim, të thejmë pekibles, të marrëm abdeset, të thejmë subhanallah, tjere tjere, në kam su në përve pejgamberve. Ndërsa botën tjetër, jo njërzore, e kam suar i madhe Allah në mënyrë të inspiruar. E ka inspiru, e kam su, qysh me madhërua Allahun a zëve gjelë. Se cilan formën e vetë, i bën të sbihë Allahut. Por thamë ma lartë një nuk i kuptojmë ato, ndërsa në fakt ato e madhrojnë Allahun, i bojnë të sbihë Allahut e bareke e vëtala. Kullun qad alim e salatehu, o të sbihahu, ka cek namazë dhe të sbihë. Ka thonë më gjahidi dhe ty tjirë, për shpita benve, namazë është për ata që kanë men, për insanë, të sbihë për kërjesa tjera, për shpeze, për shtaze, për insekte të tjera. Ndërsa Sufjan Theuriu ka thonë, edhe shpesë bojnë namaz, jo vetëm të sbihë bojnë edhe namaz, ama pa ruku dhe pa sejgjde. E disa prej ulemave të tjirë kanë thonë, livizja e krahëve të shpesëve është namaz, ndërsa zëri i tyre është të sbihë. Thojnë subhanallah në formën e veqë i kam suj madhësët. Të varëke vë tala. Pra, a nuk e shihni ju këtu krijesat zotit? Hoj, ju njerës. Se si ka kriju Allahun qëfar forme, qëfar mënyre, se si ka inspiruar me madhru Allahun. Dhe nëse dëshon këtë pak, në lëshikoj dhe meditoj dhe analizoj rolet e këtyn e krijesave apo të disave për i tyre në jetën e përditshme. Pa shikoj e bletën. Ku shëmsoj, ku shëfërmzoj atë krijesat insekt, mi bo atë hojën formën gjasht kënësha atështë bukur, e pastaj i me shku me kilometra me marë nektarin e dhjetra e qindra e mira e dhjetra mira luleve e me ta sill mjalten deri tek mënyrë organizuar dek të mbretresha ushqimive që janë për të dhe tjere e tjere organizim kë dhe struktur kjo që shumë herë edhe inxhinierat dhe shkencëtarët më të mëdhej mund të sfidohen para saj apo para tyne. Po shikaj bubresat më si përmendëm më herët, kush e fërmëzej ata? Në lidhëkqyre një vend banim bubresave, ka pënojnë e ka gjellojnë, që farë mënyrë të organizimit mahnit s'kanë. Po shikaj marimangën, kush e mësej ate? Me lëshuar rjetën e butë, për me nëzan mizën, tak me metën te. Për shikaj kuajt, kanë thamë të sa ulema, kali, vësh njëherë njëtë, me një zanin e një kali tjetër, masa viteve, me një qatë zanë edhe njëherë, e din, kure ka një, cili kali koka, kure të akumete. La, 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 la. Qaj që a kam su shpesve, shtazve, insekteve, qëtu, i njëti të barek e vëtale, a kam suar edhe mënyrën, si se madhru Allahun, si me i bo zotit të sbih, të barek e vëtale. Wallahu alimun bima jef'alun, Allahu e din se qka bojnë ata, e din se si madhrujnë Allahun, se si i bojnë të sbih Allahut, se cila krijes. Pra, Allahu po donë me na thonë. O ju njerëz, krijesat e mija të tanat, mu shirkë nuk më bojnë, nuk më harrojnë, më përkujtojnë, bojnë të sbih në formën e vetë. Andaj, e ti qka pretë?
E ti që ka pret? Krejt ato përkujtojnë Allah. Kur njët nuk e thejn urë në Zotit. Asë njëherë nuk e thejn urë në Allah. Kur mëndje krijesat të cilat nuk ka dorë njëri unë të do të krynë funksionin paqare derin kja me. Se hana dhe djeli. Dhe krijesat tjera. Ndërsa në ato që ka njëri ju dorën tu, le që kë vetë rebelohet ndaj Allahut herëherë, por dhe krijesave tjera ja prish sistemin, ja prish ekuilibrin. Për shambull puna lumenjeve. Sa lumen e prish njëri ju, sa pyllën e shkatërën njëri ju, sa domën e bën natyrë njëri ju. Pse ka dorën tu, po mësë kështë e pas në dorë tu, do të kështë qenë të natërshme që ka kriju i madhi Allah. Këtu Allahu Azza wa Jalla ka thonë të tësbihi, a nuk e shefti se si Allahut i bën tësbih në kohën e tashme, por e ka përdor tësbih në kohën e kaluar. Sëbëha lillahi ma fi sëmavati wal ardë. Allahut i bën tësbih, i ka bërë, të kaluarën. Tësbih që ka pas në qije i dhe në tokë. Tani të thëtë këtu për i bën tësbih, tashmen. Me të kalzu ty që kjo botë, para se me linë ti, moti. Allahut i kanë bën tësbih krijesat. Vazhdojnë edhe sëtë ti bën tësbih krijesat, po ku je te o robë Zotit. Për ata i thët njeri ju të pastaj, sebi hisme rabbi kele ala, ta shtim, bjerit të sbih, madhro, falindero, lavdro, ngrite, zotin tënd të bareke huve të ala. Në vazhdim ajetin tjetër, thët i madhih, Allah azzogjel, walillahi mulku samawati wal ardi, wa ila Allahi al-masir. Së kur se pëdën me a thonë Allahu, o robi jam, unë i cili kam urdhru juve, më më falimëndëru, më më madhru, dhe për juve kam kriju gjdo gjë. Maskini dro, se kur të mirëni, apo nëse mirëni me adhërim dhe përkështim dajmi, së kur se ne që kemi nda këtë kohë, për Allahun, a zë u gjelë, veç për Allahun, dhe asë një interes të dënjas nuk ta kemë, se si shëmarën për interes dënjas këto hiq, unë për dhëtë Allahu, a nuk ndorë tem toka dhe qie dhe qka kokrejt, andaj, lem një mua të tjerat, se unë jë mërët i tyne, walillahi mulku samawati wal ard, e Zotit është pronësia, ajo është pronar, i qieve dhe i tokës, a i ka qdo gjëndorë, mëski dërti. A i tarun këtë jetë, tarun stabile, të furnizën me të mirat të ti, se qdo gjashtë të tina, dhe toka, dhe qilë, dhe shiju, dhe djilë, dhe hana, qdo gjashtë të tina. Vë ilë Allahi lë mësirë, dhe tek Allahu do të shkojmë të gjithë, e do dalim para lartë madhërisë ti të bareke o tala. Andaj të jetojmë, në menhegjë, në rrugën të cilë e ka zgjedhur Zoti për neve, nëse dojna me qenë të lumë tërë, të qetë, stabil, në këtë dënja, para se me në ardhë, momenti vdekjes, natë e varët, dhe, dita e kiametit, e me dalë parat madhët, zërë, ku gjithëse se shpresojnë, që lumëturin e vërtetë, frytet e vërteta, të adhurimit, të tësbihit, përkujtimit, dajtë madhët Allah, dhe këjtë adhurimit që e bojna për Zotin, ti gjenë kër dalim parat madhët Allah. Allahu, na mëshiroft, ja Rabbel Alemin, e na forcoft e ndin, e na bëh për atyre që përkujtojnë Allahu në natën dhe ditën. Allahu, ma amin, Zotin dhe mësë mirë, walhamdu lillahi, Rabbil Alemin, wassalamu alaikum, rahmetullahi, wa barakatuhu.